بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى أهله الطيبين الطاهرين وصحبه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء الله والمرسلين. ما يمن الله تجد مشيش مت مشي بلاطيت فلندريمت متسنجيرتا يوم بتم بر الله نما دلوار باش هذا مشير الله شوفش مي بروفيت محمد مي فاميلي نتيتا باستر مي شوكة تيتا سيدور ومي تجيه تدربواري الله جلشانهم të ndërruar dëgjuesit dhe shikues, ju përshëndes me përshëndetjen e bukur islame. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Paqja, mëshira dhe beqati të Allahut qofshin mbi ju. Për ditën e sotme do të flasim rreth Kuranit të Shenjtë, por në një temë më specifike, ku do ta titullojmë temën për ditën e sotme që do të flasim, vizioni kuranor në marrëdhëniet me të tjerët. Kë Kuran, i cili ka zbritur profetit Muhammed sallallahu alaihi wa sallam dhe udhëzon për të ke drejta. Kjo dhe të thotë se Kurani dhe ai që e lexon dhe e zbaton Kuranin në jetën e ti, pa dyshim që është i udhëzuar dhe është me të drejtën dhe të vërtetën. Ai që nuk e lexon Kuranin e shenjtë dhe nuk e zbaton rregullat që ai ka në jetën e ti të përditshme, pra ky person, është larg të vërtetës dhe asaj të drejtës. Kurani përmban ligje, njohuri, udhëzime, vizione dhe shumë mëshirë. Një nga gjërat më të rëndësishme që Kurani ka trajtuar me holësi është bashkëveprimi me të tjerët në shoqëri, në jetën ku ne jetojmë, që të cilët ato njerëzit të tjerë për shembull nuk besojnë në Allahun e Madhëruar. Në mënyrë që vizioni të bëhet i qartë, themi se në fillim Kurani shpjegon karakterin e përgjithshëm dhe teorinë e marrëdhënieve me të tjerët. Ai thot se mëshira është kriteri i përgjithshëm dhe qëllimi parësor dhe përfundimtar i marrëdhënieve me të tjerët në shoqëri ose në bashkësi, grupacione ku ne jetojmë. Pra Kurani e konfirmon këtë kriter nëpërmjet. Pika e parë. Të mëshiruarit është qëllimi më i lartë i krijimit të njerëzit dhe i ekzistencës së tij në këtë botë si dhe në ahiret. Ku Allahu i Madhëruar na thot në Kuranin e Shenjtë në lidhje me këtë pikë se Bismillah rrahman rrahim, përveç atyre që i ka mëshiruar Zoti yt për këtë qëllim, ai i krijoi ata. Sure Hud, ajeti 119. Pika e dytë në lidhje me vizionin, pra kuranor në marrëdhëniet me të tjerët, në shoqërinë ku ne jetojmë, pra Kurani shpjegon se veprimet e Allahut me krijesat e tij janë të bazuar me butësi dhe në mëshirë. Kështu që pasuria dhe varfëria janë mëshirë për njerëzit. Po ashtu, mund të themi se njëkohësisht dhe jeta dhe vdekja janë mëshirë për njerëzit e kësaj bote. E kështu, kjo mëshirë përfshin çdo gjë që neve na rrethon. Në surën Haxh, në ajetin 65 të kësaj surie, Allahu xhaleshanuhu thot: Bismillahirrahmanirrahim. Vërtet, Allahu është i butë dhe i mëshirshëm me njerëzit. Këtë gjë të ndërruar dëgjuesi kemi vënë re në shumë probleme, në shumë sfida që hasim në këtë botë. Pra Allahu xhaleshanuhu ndodhet në çdo hap që neve hap. Hedhim, pra Allahu i Madhëruar është i butë i mëshirshëm me njerëzit. Sado të këqija mund të ndodhin në këtë botë. Sado gjëra pra që po çrregullohet sistemi i krijimit të Allahut xhaleshanuhu në këtë botë, pra Allahu vazhdon të jetë i butë i mëshirshëm me njerëzit dhe me krijesat e tij, dhe kjo gjë na vërteton se sa i madh është Allahu xhaleshanuhu dhe se ne duhet të kthehemi në rrugën e drejtë për të mësuar këto cilësi dhe për t'i patur edhe neve sa të pak në vetveten tonë. Në ajetin 54 të surës An'am, Allahu i Madhëruar thotë: "Paqja qoftë mbi ju. Zoti juaj ja ka bërë detyrim vetes mëshirën." Ndërsa në ajetin e 7 të surës Ghafir, Allahu i Madhëruar thotë: "O Zoti ynë, ti përfshin çdo gjë me mëshirën dhe dijenin tënde." Allahu është i gjithë dituri dhe mëshiruesi. Pra mëshira e Allahut është e përfshirëse dhe e përgjithshme. Dhe për të gjithë njerëzit është kjo mëshirë. Dhe nuk ka të bëj vetëm me një popull ose me një grupacion, qofshin besimtar ose jo, pra kjo mëshira e Allahut xhaleshanuhu është e gjithë përfshirëse, është gjithë përfshirëse dhe përfshin të gjithë njerëzit në rrugën tokësor. Pra këtë e dëshmon nga ajeti 156 i surës Araf, ku Allahu i Madhëruar thot në këtë ajet, në një pjesë të ajetit ku thuhet: "Mëshira ime përfshin çdo gjë." Pika e tretë. Kurani sqaron se librat qiellor ju zbritën për të shpjeguar ligjet dhe sistemet që do të përmirësonin njerëzimin në vend të hutis,
konfuzionet dhe kaoset. Pra këto libra që qëllojnë që kanë zbritur nga Allahu Xhelaluhu, kanë zbritur për një qëllim që të rregullojnë dhe të përmirësojnë jetesën e njerëzve duke larguar hutin, konfuzionin dhe kaosin. Ligjet qëllore janë mëshirë për njerëzit të ndëruar dëgjues. Dhe në ajetin 23 të surës Qasas, Allahu i madhëruar thotë, ne i dha Musait librin si drejtë për njerëzit, udhëzim dhe mëshirë në mënyrë që ata të merrnin këshilla. Pika e katërt e kësaj teme në lidhje me vizionin kuranor në marrëdhëniet me të tjerët është se dërgimi i profetëve dhe i të dërguarve, paqja qofë mbi ta të gjithë, si udhëheqës për të gjithë njerëzit, këtë e vërteton ajeti 28 i surës Saba, ku Allahu i madhëruar thotë, ne të kemi dërguar ty o Muhammed vetëm si sjellës të lajmit të mirë dhe paralajmërues për të gjithë njerëzit, por shumica e njerëzve nuk e dinë. Pra ishte ajeti 28 i surës Saba. Për të vendosur drejtësinë dhe për të udhëhequr në drejtësi, Allahu i madhëruar ka sjellur profet të dërguar që paqja qofë mbi ta të gjithë. Pra për të çrënjosur pa drejtësinë dhe për të nxjerr njerëzit nga adhurimi i robëve në adhurimin e të vetmit dhe të plotfuqishmit, Allahu i madhëruar ka dërguar profetët. Vula e profetëve. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wa sallam në veçanti u dërguar për të gjithë njerëzit për të dhënë lajmin e mirë për jetën e vërtet dhe lumturinë e pastër që do të përfitojmë në xhenet, si dhe për të na shpjeguar neve kënaqësinë e Allahut që është si mëshirë prej Allahut të madhëruar dhe për të tërhequr vërejtjen për xhehenemin për këto që ka devijuar nga kjo rrugë e drejtë. E gjithë kjo është mëshirë për njerëzit e kësaj bote. Në ajetin 107 të surës Anbiya, Allahu i madhëruar thot, dhe ne nuk të kemi dërguar ty o Muhammed, veç se si mëshirë të botët, për botët. Pra ajetin 107 i surës Anbiya. Dhe pika 5, pika e fundit të temës për ditën e sotme, është se dhënja së Allahut përfshin të gjithë njerëzve, madje edhe mëkatarët më të ashpër. Në ajetin 20 të surës Isra, Allahu i madhëruar thot, ne i mbështesim të gjithë me dhuratat e Zotit tënd, dhe këta edhe ata. Dhënja e Zotit tënd nuk i mohohen askujt. Pra Allahu i madhëruar është dhënësi i jetës dhe gjithçka që kërkon jeta nga forca dhe aftësia e vogël dhe ajo e madhe. Ai është dhënësi i mendimit për të gjithë dhe Allahu i madhëruar është ai që u jep fuqi të gjithëve në këtë jetë dhe Allahu xhelaluhu është më i dituri, më i plotfuqishëm, më mëshirëploti dhe më mëshiruesi i mëshiruesve. Allahu i madhëruar na boft inshallah prej të devotshmëve, prej atyre që ndjekin rrugën e Allahut xhelaluhu, ndjekin udhëzimet e Kuranit të shenjtë, udhëzimet e profetit Muhammed sallallahu alaihi wa sallam dhe paharruar dhe udhëzimet e Ehli Beitit të profetit Muhammed, duke qenë në drejtën në mbrojtjen dhe në ndihmën e Allahut xhelaluhu për të arritur dhe për të kaluar çdo sfidë të jetës tonë. Ju përshëndes me përshëndetjen e bukur islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paqja më shëndet dhe begatit të Allahut qofshin mbi ju.